Tesbihet e humbur. Bismillah. Lapsi që shkruan, dëshmi shkrimin ka. Gjithçka mban një emër, por emri nuk është gjithçka. Ti je qenia e vetme që të gjithë emrat të janë mësuar. Po s'jetove për t'u lartësuar, mbetesh i poshtruar. Prit, nuk ke përse të ngutesh se ngutja të bën të vonohesh. Nuk mund ta gjesh zemrën tënde nëse nuk dashurohesh. Dashuria nuk ndodh për shkakun se ti do të nxitosh. Ajo të zgjon ty, ti nuk mund ta zgjosh. Ajo të zbulon ty, ti s'mund ta zbulosh. Do të jesh i përmbushur vetëm kur të jesh bosh. Sytë me të cilët po lexon këto germa, s'janë bërë pse ti je ngutur. Edhe mbasi janë bërë, s'janë hapur gjer në çastin e duhur. Çdo qelizë e trupit ngjizet në kohën e vet. Asgjë s'mund të humbasësh, se asgjë s'të përket. Çdo trup është bërë për shpirtin e tij. Çdo zemër është bërë për dashuri. A mund të mos ia japësh zemrën zemrës që do ta dashurosh? Gjërat që i quan të humbura janë gjërat që është dashur t'i dhurosh. Kujtimet s'janë çastet më të bukura, por çastet që s'mund t'i harrosh. Çastin kur qave për herë të parë, si mund të mos e kujtosh? Në barkun amnor kur je ushqyer, a je uritur për t'u rritur? Kur me aftësinë për të thithur ke lindur, a ke qenë i përndritur? Ti, apo një pikë uji ta bëjë trupin tënd ka ditur? Përse nxiton kur për të gjitha këto ke pritur? A kaq pak vlekan për ty çastet më të rëndësishme? T'i harrosh gjërat më të bukura, a s'bëhet jeta e bezdisshme? Nëse vetë kujtimi nuk të bën të qash, dhe nëse vetë mendjen në mend s'do ta mbash, Qenia jote e bukur do të dënohet me harresë. Në këtë ekzistencë do të mbetesh pa festë. Festo që nga hiçi u bëre gjithçka. E gjithë ekzistenca thotë, Subhanallah. Nur, syri pa dritën nuk ka vlejtur kurrë. Zjarri del nga guri, dritë e bën çdo gur. Dritën s'mund ta njohësh, pa dritë s'mund të shohësh. Me zjarr mund të digjesh, pa zjarr s'mund të ngrohesh. Zjarr është dashuria, ngrohtësi i jep botës. Sikur dielli digjet edhe thelbi i tokës. Zjarrin e shpalosin dy gurë të përplasur. Nuk e di ç'është djegia, zemra që s'ka dashur. Pa zjarrin e qiellit, zjarr në tokë nuk sheh. Po s'e njohe veten, askënd nuk e njeh. Po s'e gjete veten, askënd s'mund ta gjesh. Po s'ndenje me veten, shoqëri s'do të kesh. Nëse njëmendësisht ti e do dikë, në zjarr do të hysh, të digjesh për të. Asgjë s'ke humbur, se asgjë s'ke pasur. Këtu je shfaqur vetëm për të dashur. Të thuash kam humbur diçka nuk është e përshtatshme, se tokën ku frymon e ke gjetur të gatshme. Gjynahu më i madh është koha e humbur. Ç'dashuri është ajo që gjumi e ka mundur? Çasti i humbur për një të dashuruar është ai kur të dashurin nuk e ka kujtuar. Në dashuri s'pyetet, tani nga t'ia mbaj. Ti nuk mund të zgjedhësh, je i zgjedhuri i saj. Pyetjet dhe përgjigjet në dashuri s'vlejnë. Kuptimi u duhet atyre që s'ndjejnë. Aty ku gjykohet, s'mund të dashurohet. E humbur është zemra që s'falenderohet. Ilaçi me dhembjen në trup kur takohen, vdesin së bashku që trupi të gjallërohet. Përveç dashurisë, tjetër ilaç s'ka, çdo qelizë kumbon, elhamdulillah. Ashk, domethënë edhe kur ndahesh të jesh bashkë, ta ndiesh lëvizjen në gjak, në mish, në asht, se pa lëvizje s'ka nisje, pa nisje s'ka rrugëtim, pa dashuri edhe me veten je në kundërshtim. Pa dashuri zemra jote kundër teje pulson. Duke gjykuar të tjerët, të metat e tua tregon. Nuk vdes si luan dikush që si dhelpër jeton. Nuk është trëndafil ai që me gjemba s'të shpon. Për bukurinë e Jusufit, si Zulejhas, le të të ikën mendja. Më mirë të gabosh në dashuri, sesa të jesh pa ndjenja. Të gabosh duke dashur, i bie të jesh i marrë. Edhe kur s'je bashkë, s'pranon të jesh i ndarë. Nëse kështu dashurohet një qenie që ha e pi dhe ushqimet i nxjerr jashtë, dhe Sado e madhe qoftë dashuria, vdekja trupat s'i lë bashkë. Atëherë, zemra le të mësojë nga fëmija që nga gjiri i nënës është ndarë. Kur qumështi i ndalohet, ushqehet me gjëra që s'i ka njohur më parë. Kur tjetrit i thua të dua, çfarë do te qenia e tij? Fytyrën që do të rrudhet e dheu do t'i bjerë mbi? Trupin që do të bëhet ushqim për gjallesat e nëndheshme? Zërin që do të humbasë, sado që të ketë thënë fjalë të prekshme? Apo shikimet që me mbylljen e syve do të bëhen të pandjeshme? Si mund ta duash hyjnoren nëse një njeri të vetëm ta duash s'ke mundur? Çastet janë si kokrra tesbihësh. Pa dashuri, çdo çast është i humbur. Çdo kokërr është e këputur nëse nuk je lutur. Çdo çast dashuria mund ta bëjë të bukur. Ndarje s'mund të quhet nëse dhembje s'të ngjall. Takim s'mund të quhet nëse s'të shton mall. Nëse dashuron çdo çast kur je zgjuar, edhe në gjumë zemra ka për të dashuruar. 97 vargje sa këto dy s'kanë vlerë. Kënaqu në parajsë e digju në ferr, askund nuk mungon. Allahu Ekber.